Shëndetë miq. Kemi një lloj heshtje të Berishës dhe të Medës, për sa I përket faktorëve politik, ka një lloj le të themi tërheqje të tyre. Duhet thënë që Berisha mori një goditje të madhe, pasi kolegji zgjedhor nuk pranoi ripërsëritjen e zgjedhjeve në Kamës dhe në Belsh. Pastaj pranoi në Rrogozhin që ripërsëritjen e tyre, mirëpo rezultati prapë është I dyshimt për fitoren e bashkimit përfitore për faktin e thjeshtë sepse aty ka qenë përcaktues burgu I Rrogozhinës. Mirëpo historikisht dihet që burgjet votojnë për partinë në pushtet për shumë arsye. Ku e para është që ata janë për burgje nuk është se janë idealistë të politikës, shkojnë gjithmonë me më të fuqishmin I cili është ai I pushtetit. Pra Berisha ka marrë këtë goditje e cila vjen në radhë mbas humbjes së madhe, mbas traumës së madhe që pasoi në zgjedhjet lokale, bashkimin përfitore, duhet të thënë që morën vetëm 500.000 vota, nga të cilat jo të gjitha janë për Berishën dhe për Metën, vetëm 250.000 janë për Berishën dhe për Metën. Dhe ana tjetër e kësaj humbje është që shumica e këshilltarëve që janë për lista janë këshilltarët e LSI-s. Pra Meta e ka shitur shtrenjt atë vëndjen e flamurit, le themi, më kujton dikur ata vaporët kinezë që udhtonin në përbot me flamurin shqiptar. Pra një fuqi e vogël, si që ishte Shqipëria, jepte flamurin Kinës, sepse Kina në atë kohë nuk ishte e njohur nga Komet e Bashkuara, njifej Tajvani si Kinë. Ajo bile ishte në këshillën e sigurimit. Më vonë, me mbasi u rregulluan marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara mbas vizitës së Nixonit, Kina mori vendin që I takonte. Pra, po kështu më duket edhe Ilir Meta I cili I ka dhënë flamurin Sali Berishës që të lundroj në ujrat ndërkombëtare, dhe pastaj a ka fitore, a s'ka fitore, kjo mbetet për t'u parë. Një goditje tjetër e madhe për Berishën është sepse Juri Kim emërohet në një post shumë të rëndësishëm në departamentin e shtetit dhe është një post I cili do merret posaçërisht në Shqipërinë. Ky është akoma më tepër një lajm I zi për Berishën sepse të gjitha materialet që do kalojnë, sikur edhe zënin të vë ambasador të Amerikës në rrugën në Shqipërinë, në rrugën e Elbasanit, këto materiale do filtrohen nga Juri Kim, dhe kjo natyrisht që do bëj politikën e saj, ajo nuk mund t'ja falë sulmet e egra personale që ka bërë Berisha kundër saj, duke akuzuar për seksualisht, duke akuzuar për blerje pronash, duke me akuzuar për marje parash, nuk la akull banale, ordinere, pa hedhur kundër Juri Kim. Dhe tashti, jo se po t'ishtë dikush tjetër, Juri, në vënd të Juri Kim, Berisha kishtë ndonjë shpresë për rehabilitim. Për kundra, zi. Por, akoma më keqë, është kur në një vënd që merën vendimet, ajo që do të gjykoj është dikush që ti e ke armire, sepse kjo është problemi madhi Berishës, I këthen që të gjithë në armish personal, I duke I sulmua në jetën personale, I këthen në armish personal. Dhe në këtë pik duhet thënë që Berisha ka problemat të mbaja, ka problemat të mbaja dhe madje ka haruar të merë dhe me safet gjithin që po merë në gjithë shqiptarët në përbot, jo vetëm në Shqipëri. Madi është shprehur që nuk I intereson kjo, që as ky as Ilir Meta, duke menduar që kjo është një, le themi, një lloj skandali I cili në rast të tilla nga Berisha kalerohet shumë, sepse Berisha bën prisin me barë, kur së mund të bëhet, lërë më pastaj për gjëra që I ka janë evidente. Kjo vjen me siguri sepse Berisha ka një lloj lidhje me Safet Gjicin. Kanë gjërat mos I duken sikur janë kështu bardhëzi, sikur janë
Safet Gjizi në një logore që lufton kundra Berishës me revole. Jo, Safet Gjizi ka biznesa me njerës të Berishës. Dhe, prandaj, Berisha është shumë kujdesshëm, madje edhe mediat që varen nga Berisha nuk se janë shumë të tegër, shumë po shikosh në 20 lajme, vetëm njëri është për Safetin. Jo se kjo ka interes politik. Jo se kjo mund të arrëzoj partijin socialiste, skandali një personi I cili është në, le themi, një provincë të humbur të Shqipërisë mund të shkaktoj tërmend kombëtar. Në botë ndodhin këto, ka që është një ngjarje lokale, asgjë më tepër. Por Berisha bën këtë sikur e harron, sepse është një njeri I cili është në tërheqje në të gjitha frontet. Që të tre, këta argumente që unë thash, tregojnë një tërheqje të Berishës në të treja frontet, pra si në frontin e zgjedhjeve, si në frontin e Safet Gjizit, ku është I implikuar, nuk po them me ato që e ka quar Berisha këtë femën, etj. Dhe qoftë edhe në pasaj edhe në emrim në jurikim. Një lajm tjetër I zi për Berishën është fakti që tani në arenën ndërkombëtare, që fitoria e Albin Kurtit kundër ndërkombëtarëve duket pak e largët. Dhe nëse ka një gjë të zezë që Berisha mund të bëjë Kosovës, është pikërisht kjo që Berisha të shprehet për Kosovën. Në qoftë se do ishte burr I mirë, Berisha duhet të harronte Kosovën, mos hapronte fare. Jo t'ju jepte mend ndërkombëtarëve, se e ndriti ky sa jepte mend. Mirë po, Berisha është njeri I targetuar nga Amerikanët. Amerikanët Berishën e kanë gjakt në lëkur. Dhe futja e hundve nga Berisha, veç se I bën gropën Kosovës, po akoma më shumë ja bën Albin Kurtit gropën. Duke bërë aliansë Berisha me Albin Kurtin, I vë Albin Kurtin një njollë që edhe se ka, si mik I Berishës. Albin Kurti është një politikan pa skrupull dhe një gjë është e sigurt që me Berishën nuk ka ndonjë lidhje shpirtërore. Dhe dihet që ma do të thonë nëse është I tërhequr në gjitha frontet, Berisha është në sulm në le të themi në Kosovë, por edhe këtu në Kosovë është për të zezën e Kosovës, çka edhe këtë e bën një rast negativ. Ndoshta gjithë këto disfata edhe një njeri si Berisha I cili tenton të sfidoj moshën, kohën, konsumin, e kanë bërë të kuptoj që është njeri I humbur. Shumica e shqiptarëve tani Berishën hicën nostalgjik të pa ndreshëm, ose se nostalgjik ka dhe zogu dhe në bërhoxat, të ashtu që kanë nga njëri në qindë dhe tjetëri 20 vjetë që 50 vjetë që kanë ikur. Pra, këta janë njerëz të cilët Berisha, pra po e kupton, hiqë nostalgjikët, si thash, Berisha po e kupton që kohët I ka marrë fund. Dhe kjo ndosha po e bën që tjetë edhe një qikë më I urtë. Shësi, kjo është një lajmë I keqë për në gazetarët, se Berisha ishte një burim lajmë, gjë, do t'a kemi edhe 2 vjetë të tjera, kjo nuk diskutohet, do t'a kemi edhe në bazë zgjedhjeve të 25-ës, kur të denoncoj vjetin e zgjedhjeve, por gjithsesi jo me ritmin që, dhe me rëndësin që kishte dikur. Unë ju falenderoj që jeni me mua gjithmonë për do 4 ditë që jave, gjithashtu, mos harroni të bëni pjesë e kanalit tonë në YouTube, DritareTV, dhe gjithashtu dhe e kanalit Rudina Gjunga, dhe të lini komentin tuaj. Faleminderit.